Përshëndetje të dashur miq dhe mirëseerdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në një udhëtim në këmb nga pjesa më jugore e Shqipërisë deri në pjesën më veriore të Shqipërisë, gjithmonë në këmb. Mbrëm në dark, më zuri darka në progonat të Kurveleshit. Në progonat më gjeti një çift i vjetër, shumë i mirë. Më gjeti xhabashkimi me teta fluturën dhe më ftuan në shtëpinë e tyre. Jo vetëm më ftuan, por kishin një sebeb të tyrin, të mirë, dhe ikën nga shtëpia dhe më lanë vetëm në shtëpi, vetëm fare, se si më besuan, nuk e di. Janë gjëra që ndodhin në këto vende, jo në shumë vende, por në këto vende që po kalojmë tani janë gjëra që ndodhin dhe pikërisht nga kjo, kalova dhe nga kjo anë dhe jo nga ana e Himarës, e Llogoraj dhe të Dilja në Vlorë. Sot është dita e 16 e udhëtimit, kemi bërë më shumë se 2 javë dhe kemi akoma rreth 11 javë të tjera ose 10 javë të tjera, nuk e di, varet nga hapat e mi se sa të bëjmë. Xhabashkimi është shofer në mëngjes. Dhe më tha, ejo me mua deri në Tepelen, tha, sepse ka një furgon edhe ikën deri në Tepelen. I thash që kam bërë në këmb, sepse dua ta bëj vetëm në këmb. Edhe dua të shikoj këto vendet, se po ikën në këmb, do e ndjesh në këmb të gjithë të vendin, të gjithë tagurët të jetës. Do marrësh erën e mëngjesit. Do marrësh, ndaj u zgjuam dhe në orën 6:30 të mëngjesit, se janë njerëz të zënë, ha. Edhe teta flutura është mësuese në shkollën fillore të progonatit. Më mbajtën, i falenderoj shumë që më mbajtën. Hëngra mëngjes, më dhanë bukë me vete, edhe më nisën në udhëtim. Në orën 7 u nisa, dhe meqense u nisa kaq herët në orën 7, thash sot të bëj më shumë kilometra se sa kam bërë ditët e shkuara. Dhe sepse rruga është relativisht e drejtë ose dyshez. U nisa pra nga progonati, kalova nga fshati Lekdush, aty ku nuk ishte pothuajse asnjëri, sepse ishte edhe mëngjes, gjithashtu. Dhe dëgjova që ka në total 20 shtëpi të banuara. Dhe shtëpit qoftë janë banuara me pleq, janë 20 herë 2, 40 persona në total. Fshati i radhës do të jetë fshati i Bënçës. Kam dëgjuar një herë një kohë që gjyshja e Lionel Messit është me preardhje nga Bënça. Vërtet, e kam seriozisht. Është shqiptare, ndaj ka i kuraj shumë e futbolin. Jeda. Ja, këtu një qofse nuk alon në këto rrugë me makinë të tilë, tipit Jeep ose Mercedes që e kështë e kuj, nuk alon fare, sepse rruga është si që kanë bërë një herë e një kohë italianët mbase, ose mbase kohë e komunizmit, dhe që atëhere nuk ka vendosur dorë asë njeri. Prandaj edhe në këtë pjesë vuajnë për dini, për turizm, për personat të rinjë që të shikojnë, por kjo është deri tani të paktën, pjesa më e bukur e Shqipërisë që bëra. Nuk është asë pjesa e Sarandës, asë pjesë e Konispolit. Kjo është më e bukur. Më e bukur akoma. Sepse, pikërisht nga që s'ka njerëz. Shikojni gjithë malet se si janë. Jemi në mes të maleve. Në këtë mëngjes të bukur. Do ikim sot shumë e shumë kilometra, derisa ku i dihet ku do na zër darka. Kaloj një makinë për sot, e po vjen një makinë tjetër, u bën dy makina brenda mëngjesit. Dhe është shumë lëvizje, nuk e di çka ndodh ndonjë gjë. Se ndryshe të ikin dy makina nga kjo anë, është gjë që gati nuk ndodh. Tjera. Edhe kalojnë të përshëndesin njëherë, njerëz përshëndesin punë tyre. Nëse ne do ikim, kemi rrugë, kemi çantën me vete, kemi dhe bukë me vete, dhe ujë me vete, gjitha me vete dhe do vazhdojmë udhëtimin. Dhe doli dielli sot pas një jave që s'kemi patur diell, do filloj të qajë na dielli, më gëzon ky dielli. Era është aq e mirë sot, se pas shiut, ashtu si mban era natyra, nuk mban era asgjë tjetër thon. Ikëm. Thank you.
atje ku nuk e prisja, filloj prap shiu. Atje sa po doli djeli një qik 10 minuta, thash të hiqja bluzën, se ka kam vesh 2-3-4 bluza, të hiqja një 2 thash, filloj shiu. Kjo ko, si pas internetit në fter, pa një javë, s'ka për të bërë. Po të pak të ndoli qik djel, morë më shpejt e shpejt vitaminën D, u shëruam, edhe filloj prap shiu, tani, dhe kemi rrugë, akoma për të bërë, jemi mes të rrugës. Erdhëm në Bënç. Tani, ky këtu është fshati Bënçës, teorikisht. Nuk e di. Lokal? Nuk shoh. Hotel? Nuk shoh. Sa u futa më duket se maron fshati. Kan malin këtu mi vete. Ua. Se ka që ishte, mo? Ku është pia që ka lindur mesi, mor? Ua, usta. Rë. Ka njeri këtu. Ua. Si mor maroj, mor? Ka që është Bënça, mor? Ua, Bënça. Ska, mor, ja, kanë mlejtë ca gurë këtu. Kanë ca bleta tje poshtë. Edhe kaq. Ua. Si mor maroj, Bënça, do këto një lokal këtu, se ku e pinë kafe në këta më njësë. Ua. Mendova se do dilte dielli sot, po prap shi, doli pak fare në mëngjes edhe shi. Unë isëm nga Progonati, Avashava, Shikeik, Egeik, kanë kaluar rreth 5 orë, erdhëm në Bënç. Në Bënç, kokër njeriu. Doli një kalama atje në dritare, më përshëndeti, më tha kalofsh mirë, rrugën barë, si që më tha ca gjera djela. Mirë edhe ashtu kalofsh dhe ti mirë, edhe kemi rrugën për të ikur, sepse pikërish nga gjithka gjë në Bënç, do vazhdojmë akoma sot. Me që se dhe këmët miri kemi, këpucët akoma të lagura që pardje, por këmët miri kemi, si do qofë. Për ata që se pan episodin pardje, rash në lumë, për ata që pan, gjuna, po nejse, do ikim rrugës për në Tepelen! Për mi Tepele! Do bëmi në Tepelen, do bëhet namin Tepelen. Nuk e di që do bëhet Tepelen, se kam planifikuar, zdo e të veja sot Tepelen, do e veja nesër, se është largë, kemi akoma një dy orru, po do vete në Tepelen! Oh, bo, sa dola nga i vëndi që isha ati, filloj shiu. Nese, tani, kjo gjëja që shikoni këtu për para, është ujësjelëci i Alipashës. Nuk e bërë i Alipasha e bën punëtorët, po e bën në kohën e Alipashës, dhe e sjelë ujë nga një ranë, në anën tjetër që mos të kaloj poshtë dhe pastaj mos të këtë fuqit kaloj. Kjo është një nga gjërat më të bukura që mund të ofroj Bënça. Qënëse nuk e kuptova mirë se si kalon ujë, erdha ta shikoj vetë. Këtu poshtë, kalon një urë, se duhet kaloj dhe lumi, me tre harqe, si që bëni në kohët e vjetra të kohës otomane. Më lartë, kanë bërë pjesën tjetër të urës, që ikën këtu lartë, ja dhe këtu mund të rri për shi, sa ti kur rrion të ta gurët mund të të bini dhe në kokë. Këtu rrini një herë e një kohë ushtarët para 200 vjetësh, kur binte shi dhe për ta, se dhe për ta binte shi ishin, vërtet ishin ushtarë dhe fort, po kishin dhe shi unë, kurse nga kjo anë, opa, se do bëje, ku të hipi mu, nga kjo anë, gjë shikoni ju, është e gjithura, dhe atje, si pun kanali, kalon ujë, del nga njëra anë, ikën nga anë atjetër, se më për para s'kishin tubo, për i kalonin me kanale, kështu, si duket, edhe mua mirë duket, edhe tani që u futon këtu poshtë, shnodhi, pushoj shiu prap, e di unë këtë që pushoj shiu, sa të dalë unë, do filloj prap shiu, këtë mua vetë ka, pushoj fillo, por e vendosa me qënë se Bënça nuk ishte aji kryqitet që unë mendoja, vendosa, dalim deri në Tepelen, Tepelena! Do vemi kështë i qdo shumë ati, Tepelena do shumë qdo shumë, Të pëllë në rëzë malit. Qështë këj?
katër mure të larta, ka tel me gjëmba rrethuar, katër kulla, njanë si filmim nga Prison Break-u, ka një 2-3 policat jenë për kulla, të kulle katërt kush e di mund mos tjetë, që nga burgu i Tepelenës, pas ka burg Tepelena. Dhe ku ka burg? Ka kriminela. Ta dim që të presim. Në anë të burgut, është një ure bukur, që në qofë se u arratise, të kalosh poshë urës, edhe maset flësh dhe natën, që se arratisish natën. Mbi të, pas ka një fshat, apo një lagje, që akoma si a di emrin, se unë do kaloj nga kjo anë. Pak a pak, do li djeli ja ku duke dhe hia ime. Nuk jam dhe aq i sigurt, po më duket se erdhëm. Kjo që shohim përpara nesh është Tepelena. Kaq ishte Tepelena. Ikëm ta shikojmë dhe më brenda se çfarë bëhet këtu. Në këtë qytet me kaq emër të madh dhe me kaq pak shtëpi. Ja dhe reja, po më buzgjesh. Në brëndësi të Tepelenës. Kanë vënë dhe muzikë, dëgjojnë magnetofonin dhe për shtëpirat e tyre. Këtu kemi një djalë të trëmbur që thotë që është ky tipi. Mirëdita! Po fletë njëri, mirëdita. Po mirë, ti që bënë? Mirë? Po dalë një gjyro. Ti që bënë? Dale, i lave rrobat. E gjetët me një shokër. Iku, ati e kështë të shpinë. Mirë, të vazhdojnë vetë. Ja, i kanë larë dhe tapetet. Edhe më thanë që diku këtu është qëndra e Tepelenës. Për rogre sa për vetë ngushtohet tu. Dolën ca mure ka laja ati. Të shohëm. Shishë. Mirdita, kjo kalaj e Alipashës ku është? Kjo e qikojmë, bo nuk ka kalaj brënda një... E gjithë kjo, nuk ka një vëndëm në që tjetë kalaj, është vetëm... Janë këta muret. Edhe jetoj njerës tu? Po, ka shumë e... Ka shumë e... Një loj si këtu, këta rrugët. Pas ka dy hyrë, andej. Okej, okay. Në rregull. Faleminderit. Shë, shë. Qënë ka kalaja, kjo. Po që maroj. Shë, doli lumi, andej, maroj. Shë. Dohëllëm në kalaja. Dhe kjo është qëndre të Pelenës. Tu ka njerës. Maroj, ka qështë të këtë. Tjeta, kjo është qëndra, osta? Qëndrë? Qëndrë e Tepelenës. Ja, ja. Kjo është. Në rrëmë, falim njerë. Ua. Se më kaqën ka? Po mirë, kaqën ka Tepelena. E pam, këta janë mure të lashtë. Të lashtë nuk janë se i ka bërë Alipasha para 200 vjetësh. Këtu kemi stolet për të ullur, ullet rinia në dark. Pleqëria. Edhe nanë. Dhe Tepelenës, kalon lumi, i vjosës. Ja, ku e kemi në këtë pjesën e bukur që Aliu vendosi të bënte kështjellën e ti në vëndin e ti të lindjes, si shto dhe legenda. Dhe vjen andaj lumi, e i kënë këtej mbra panesh. Kjo është Tepelena. Qëndra e Tepelenës. Shumë bukur.
Erdhëm pra në Tepelen, dita 16 e udhëtimit. Kemi bërë gjithë atë rrugë për të ardhur deri këtu. Atje ku e mendonim se ishte thjesht një ide, u bë realitet, erdhëm në Tepelen. Dhe ka rënë shi, tani sapo doli dielli dhe do heqim bluzat, sepse djersit e mikot, bën ftohtë, ngrohtë, ka rënë shi gjithë këto ditë rresht. Por erdhëm përfundimisht në qytetin e Tepelenës. Që pardje, këpucët e mia janë lagur. Dhe nga që mos të lageshin dhe qorabet brëndat, cilat pak janë lagur, i futa me stil, me një stil të vjetër. Në qese. I futa në qese. Kjo është qesja, e gjeta atje në çantë pardje kur isha në Gusmar. E thash dhe i fut këtu, i mbështjellë kështu, që mos të lagen. Tak, edhe i mba mirë. Unë ashtë që kisha vetëm një qese. Kështu që nga ana tjetër, futa atë qesën e mbëlsirave që kisha. Këto ishin ata keket e vegjër që hëngra, edhe i futa atje, se atë kisha shtibëja. Dhe tani, qorapet që ishin të bardha në mëngjes kur i vesha, si janë më të bardha. O si do qoftë, këpucët nuk thajen aq shpejt, nuk janë thara akoma, duhet i lëtë sa kohë në diell, dhe vetëm atëhere do thajen. Po dhe po su than, ja do merrim me qese, qorape kemi, si jemi keq për to. Do i vëm këtu këpucët që të thahen, pak sa të ulemi, të pimë uj, të vemi të marrë në një sardele, se vajta 3 ditë për ngrën sardele. Tjeta, që kemi? Yeah. Po flas me vlajnë telefonë, nuk jam budala. No, flas në Skype. E di, e di. Me... Nëse e ka. Qadra ime camping. Po mendoj mos ta hap sot, sepse jemi shumë afër fshatit dhe kuj dihet kush mund na grabis. Gjeta këtë vendin këtu, që mendoj të flësonte, që është thjesht një vend i mbuluar me llamarin, që mos të mëzër shiu natën, edhe poshtë ka zhavor, edhe është i gjithë kështu, edhe mund të futem atje, të flë natën, dhe por ashi nuk ka asnjë problem, dhe të iki nesër pa u dashur të hap qadrën. Sepse pak më lart kemi Tepelenën dhe mund të dukemi qandej. Ata kuj dihet kush na grabi. Ja, jo atje është Tepelena. Nuk më rihej më në qytet dhe erda në këmbë deri këtu. Andaj kemi dhe lumin dhe presim sa të vinë ata. Mbas e dalin xhirot gjinden në një karton, ta shtri këtu dhe të flë në këtë vendin e bukur, improvizimi i momentit për të fjetur.